për momentin është duke luajtur rolin e ministrit të jashtëm, është duke luajtur rolin e ministrit të punëve të brendshme. Të dy rrolit është duke luajtur zotri Kurti për momentin. Janë të dy ministrit më të rendësishëm dhe këtu në të dy ministrit unë nuk po them që këta persona nuk janë të duhur, por në një vend gjithmonë synohet që janë persona shumë të mirë sepse janë dy ministrit më të rendësishëm, janë krahu i majtë dhe krahu i qeverisë dhe në mungesë të ata duhet të marrin vendime të rëndësishme. Mirë po, deri me tani kemi pa po që të dy pozitat është duke mbajtur zotri Kurti, dhe vetëm ai angazhohet në politikën e jashtme.